Zbulohet nderi që Donald i kërkoi Samiut, bëjtë fala borës. Ditën e djeshme, konkurenti emisionit të dashuris, Samiu, postoi një foto krah Donaldit me një mbishkrim, ndonse emojin e borës e ka vendosur tek fotoja. Mirë po, e dini çfarë porosie i kalon Donaldi Samiut? Burimet të sigurta bëjnë me dije se aktori ka kërkuar t'i bëjtë fala borës. Në shoqërinë të vëllait Romeos dhe njerëzve të tjerë që kanë qenë pranë tyre, ish banori Big Brother VIP Albania nuk ka nguruar t'ia kërkojë këtë nder Samiut, për të cilin nuk ka dyshime se do ta mbajë fjalën. Në foton e postuar, janë siguruar që binjakët Veshaj shihen duke biseduar teksa ndodhen në ambientet e Top Channel. Po të njëjtat burime bëjnë me dije se Donaldi nuk ka shkuar aty në emisionin e dashurisë, sikurse u aludua ditën e djeshme pas fotos me Samiun. Përkundrazi, moderatori dhe i vëllai shkojnë çdo ditë në ambientet e këtij televizioni pasi po përgatisin emisionin e tyre më lër të flasë.